Shkrimtari njohur i viteve 60, klasiku i letërsisë për fëmijë, Bedri Detja, pas nderimeve të shumta, vlerësohet nga presidenti në 90 vjetorin e lindjes me titullin e lartë, kalor si urdhri të Skënderbeut. Kjo është periudhë e vështirë pandemie dhe ju them të drejtën që nga muaj janar nuk kam lëvizur. Vetëm babai më bëri që të vija këtu, edhe për hir të tij, siç ju thash dhe juve, do shkoja deri në fund të botës. Mbas dy dekadash, domethënë them që ju ridha përsëri vlerësimi që ka pasur gjithmonë. Ishte një gëzim i madh, nderimi që i bëri presidenti i Republikës dhe Akademia e Shkencave me titullin më të lartë kalorës i urdhrit Skënderbeut dhe vlerësimin e lartë, domethënë për gjithë veprën e tij. E bija Edlira Dedja ndihet e emocionuar dhe si kujtim të veçantë nga jati, ajo thot se ka këtë. La një gjurmë të madhe, ishte dorëshkrimi i librit Presidenti Planetit Kuq, që ai e la si dorëshkrim dhe unë e mora dhe e botova, do më thënë, e pregatita për botim. Kjo ishte... Ky është i disat, i treti, por ishte si tuash një detyrë që ai ma la edhe... Sot më duket sikur nuk ka lindur vetëm fëmia e tij, po dhe imi. Pas harresës në dy dekada nga institucionet shtetërore, e bija në mënyrë individuale ka nisur botimin e plot të veprës së tij në bashkëpunim me botuesen Rita Petro. Unë kam menduar se Ministria e Kulturës, Ministria e Arsimit ose vetë shtëpitë botuese do interesoheshin për t'i futur në program librash, ka qenë një erësi totale. Atëherë unë vendosa vetë që t'i digitalizoj, t'i hedh në kompjuter dhe kur dëgjova për këtë shtëpi botuese, pra kaq më prestigjioze, jo ishte, këta ishin të gjithë të gatshëm dhe unë kisha dëshirë që t'ishte një shtëpi botuese vërtet prestigjioze që ta botonte si duhet veprën. E ku janë kujdesur që t'i përcaktojnë edhe moshën se kur duhen lexuar këto vepra. I kanë përcaktuar moshat, sepse fëmijët që do lexojnë 6 vjeç, 7 vjeç, fatbart pikaloshin, pastaj 8 vjeç, 9 vjeç do shkojnë të një udhëtimi rrezikshëm dhe këto personazhe do t'i gjejnë në moshën 11-12 vjeçe të presidentit planetit Kuq. Pra është një lidhje midis personazheve që ne do t'i zbulojmë se çfarë u bë më vonë me këta personazh. Së bashku me botimin e Kolanës, ai do të flas edhe në disa gjuhë të botës. Shtëpia botuese franceze e njohur Fayar ka kërkuar të përkthejmë në frëngjisht librin Një udhëtim i rrezikshëm. Është botuar në fillim të viteve 60 dhe ka qenë një nga librat më të dashur të fëmijëve shqiptar, por fatkeqësisht për shumë vjet mbeti në hije sepse konjunkturat e asaj kohe gjatë diktaturës se cilësuan si libër që i shkelte parimet e realizmit socialist. Në vitin 2000 i është dhënë çmimi i parë i konkursit ndërkombëtar të letërsisë për fëmijë si libri më i mirë i vitit 2000. Edhe italisht do botohet, së shpejti anglisht, domethënë po në disa gjuhë. Kontributi i tij është i shumë fisht, si akademik e profesor në fushën e pedagogjisë e psikologjisë. Për meritat e tij të veçanta, ai është fitues i shumë çmimeve letrare. Qytetar nderi i Beratit është nderuar me çmimin e Republikës Urdhri Naim Frashëri dhe titullin Mjeshtri i Madh.